Berisha Meta mund të kenë pasus apo shende herët? Berisha Meta, unë mendoj që të paktën Berisha do ketë pasues, sepse Berisha ka provuar në gjithë të ditë që nga arresti, ka rritur të dirigjoj në fund-fundit për krasit e vetë, të cilët, si që thash pak më herët, nuk shohin dot se mund të bëjnë gjë pa të. Të paktën s'mund të avancojnë dot, jo vetëm kauzën e situash për pushtet të Partisë Demokratike. Por nuk mund të avancojnë dot me sa duket as karierat e tyre personale. Se kjo është pastaj më duket mua se çfarë i bën më shumë si të thuash të binden, të rreshtohen, të mos prodhojnë asnjë lloj diskutimi publik të paktën se pa diskutim, diskutime nëpër kafenera, në ambiente private. Këto mund të jenë, po këto nuk kanë ndonjë vlerë të madhe, nuk kanë vlerë politike, nëse nuk artikulohen në, për shembull, në media, në këtë studio, nuk e di a keni dëgjuar ndonjërin nga ata përkrasit e Zotit Berisha që të thotë diçka që doktori ka gabim këtu, ose duhet bërë ndryshe kjo. Nuk kemi dëgjuar. Nuk kemi dëgjuar fare. Kështu që në këtë moment, un mendoj që është e garantuar që Zoti Berisha do vazhdoi të dirigjoj, që është ai grup që po dirigjon do jetë mbase gjithmonë më i vogël, sepse do shikohet Haglaj, që po. Nuk përfaqëson Analizujmë në pjesën e parë, mos binin civile, mitingun apo protestën e mos binin civile. Cila ishte kauza protestës? Fri Berisha. Lironi Berisha. Dhe tani, cila është kauza? Prap për Berishën, për Metën, pra mbrojtja e korupcionit. Këto parti, pra partia e rithemelimi dhe partia e Zotit Meta, të dyja të pa certifikuar zyrtarisht ligjërisht, kanë një kauzë, zotëri. Kauzën e Berishës dhe të Metës. Partitë politike, sot du të kenë kryefjalë interesin publik. Kallëzues, platformës tyre, du të kenë oponencën ndaj klasës vjetër, establishmentit vjetër politik, që du të shembur jo me dhunë, si që përdojnë ata revolucionin dhunën, sepse Zoti Berisha ka përdojnë liberalizmin, pra nga komunist liberal, nga liberal konservator, konservator liberal për sëri, revolucionar, revolucionar, e tjere, e tjere. S'ka patur një platformë qartë. Partia Demokratet Euroatlantik ka program ekonomik, zotëri të shpalosur me datën 1 qershor, dhe ka qenë një doktrinë ekonomike e mirë studiuar me gjithë konsulentet më të mirë Shqipërisë dhe të institucioneve ndërkombëtare. Pra e vetmja parti që ka projekt ekonomik, doktrinë ekonomike është Partia Demokratet Euroatlantik. Ndaj është momenti që të ftoj të gjitha partitë politike që ende që kanë bashkuar harku të opozitar Euroatlantik, të cilët kanë bërë 3-4 takime gjithë tani, janë rreth 25 parti që janë bashkangjitur dhe mbështetin kauzën e Partisë Demokratet Euroatlantik, pra kthimi i shtetit të së drejtës nëpërmjet institucionit të votës së lirë, kthimi mbrojtja e demokracisë, sepse demokracia është në rrezik, vota e lirë, demokracia është në rrezik, shteti i drejtës është në rrezik, pluralizmi politik është në rrezik, zotëri. Si ka mundësi që këta dalin në protestë ndaj zotit Rama dhe i kanë disa marrëveshje me zotin Rama? Pra, para ditë bëjnë protestë, mbas ditë